Kjo që po shikoni në pamje është situata e krijuar në zonën e Pojskës nga hedhja e inerteve, nga firma e cila ndërton dhe rrugën nga jini për Pogradec, për dhe hyrin e Pogradecit. Prej më shumë se 3-4 vitesh, këtu janë hedhur me qindra mijëra ton inerte në këtë zonë, e cila në fakt tashmë është të mbushur dhe nuk mund të mbaj më. Për pikërisht për këtë arsye, burime pranë bashkisë Pogradecit bën me dije për ne se ka pezulluar hedhjen e inerteve nga ana e firmës në këtë zonë, pasi kjo e fundit nuk ka bërë rehabilitimin e zonës ashtu si që ka të parashikuar në kontratën që është dhënë nga Ministria e Mjedisit. Përkundrazi, jo vetëm që nuk e ka rehabilituar zonën, por ka vazhduar të hedhë edhe më tej. Nga ajo se çfarë mund shohësh me sy të lirë, këtu pretendohet që të jetë një hapësirë prej dy dënymësh e vendosur në dispozicion të firmës, por që mund të jetë edhe më tepër dhe mund të jenë rreth 200.000 ton inerte të hedhura deri tani. Nuk mund të flasim për ndotje mjedisi, këtu mund të flasim për shkatrim total të gjithë zonës, të gjithë bimësisë me të gjithë këto inerte që janë hedhur. Për më tepër, janë bllokuar dhe kanalet kullues të gjithë pjesës së Kodrës, të cilët shumë shpejt në të ardhmen do të gjejnë një vend tjetër për të dalë dhe sigurisht do të dëmtojnë edhe më tej mjedisin e kësaj zone. Përpara 3 vitesh, televizioni jon ka bërë një apel të drejtë për drejtë ndaj Ministrisë Mjedisit për të marrë masa pikërisht në këtë zonë në mënyrë që të rehabilitojë. Asnjë reagim nuk pati dhe për më tepër pretendohet ende të vazhdohet të hidhen këto inerte. Pse pretendohet? Sepse së fundi Agjencia e Zonave të Mbrojtura, e cila pretendon që e ka dhënë këtë zonë me qira ndaj firmës, ka konfirmuar se pritet në një takim të ardhshëm të japë sërish lejen ndaj kësaj firme për të vazhduar hedhjen e inerteve në këtë zonë, por që këtu ka hasur me kundërshtinë e bashkisë. Dhe që këtu më pas lindin sërish konfliktet mes Inspektoratit Mjedisit pranë bashkisë Pogradec dhe firmës e cila do që të hedhë inertet në këtë zonë. Siç mund ta shikoni edhe nga pamjet, situata flet vetë. Ankesat e banorëve pikërisht të kësaj zone kanë qenë të shumta. Se çfarë do të ndodhë, ajo nuk dihet, por e vetmja gjë është e sigurt që mjedisi këtu është shkatruar totalisht.